Policia rrugore Durrësit në kuadër të operacionit Road Pol Gusht 2020 ka vepruar me dorë të fortë. Në 24 orët e fundit, mësohet se janë arrestuar 4 drejtues mjetesh, dërsa janë hequr 51 patenta dhe janë vendosur 1034 masa administrative. Shërbimet e policisë rrugore gjatë fundjavës dhe në 2 ditët e para të kësaj jave, mësohet se kanë ushtruar kontrole të shumta në të gjitha akset rrugore, jo vetëm për menaxhimin e trafikut, por dhe për konstatimin, verifikimin dhe ndëshkimin e atyre drejtuesve që drejtojnë mjetin në mënyrë të parregullt. Si rezultati kontroleve, mësohet se është bërë arrestimi në flagrans i shtetasve me inicialet, DA, 24 vjeç, banues në Durrës, si dhe shtetasi me inicialet, AK, 40 vjeç, banues në fshatin Bubq, Kruj, pasi janë konstatua nga shërbimet e policisë duke drejtuar automjetet pa leje drejtimi. Gjithashtu janë arrestuar dhe shtetasit me inicialet, SL, 35 vjeç, banues në Durrës, pasi duke drejtuar mjetin në gjendje të dehur, është përplasur me një tjetër mjet, shtetasin me inicialet, BB, 41 vjeç, dhe përpasoj ka dëmtuar lehtë shtetasin me inicialet, KM, 69 vjeç, banues në Durrës, i cili ndodhet në spital në kujdesin e mjekve. Gjithashtu, policia deklaroi se ka ndaluar shtetasin me inicialet LK, 37 vjeç, banues në Nikër Kruj, pasin aksin rrugor Fush Kruj Tiran, duke drejtuar mjetin tip Benz, ka përplasur një mjet bujqësor me drejtues shtetasin me inicialet LT, 71 vjeç, i cili përpasoi ka ndëruar jetë. Mësohet gjithashtu se janë pezulluar 51 leje drejtimi, nga këto 27 për shpejtësi te normave të lejuara të konstatuara me radar, dhe 21 të tjera për drejtim mjeti në efektin e alkoolit të konstatuar me dragera. Janë ndëshkuar me masa administrative për gjatë 72 orëve të fundit 1034 drejtues mjetesh, kryesisht për parakalime të gabuara, manovra të rrezikshme në rrugë, te i kalim të normave të shpejtësisë, mos përdorimi i ripit të sigurimit, përdorimi i celularit, mos vendosje e kaskës mbrojtëse e të tjerë. Policia rrugore e Durrësit apelon të gjithë drejtuesit e mjeteve, por dhe këmbësorët për respektim të rregullave të qarkullimit rrugor.